Prej më shumë se një javë, fshati Kodërboj në komunën e Qelzës dhe fshati Vrith në komunën e Lufit vuajnë mungesën e energjisë elektrike. Shkak për errësirën e tezë gjatur, mësohet të jenë bërë defektet në transformatorët që furnizojnë këto dy fshatra. Agjencia e shpërndarjes së energjisë elektrike këtu në rrethin e Pukës bëri të ditur se në fshatin Kodërboj, transformatori që furnizon 30 familje të kësaj zone është djegur totalisht dhe po punohet për sigurimin e transformatorit tjetër. Drejtori qes në Puk Vladimir Vila bëri të ditur se kreu i komunës së Qelzës Fatmir Balej ka kontaktuar vetë me drejtuesit më të lartë të qes dhe shumë shpejt pritet ardhja një transformatori të ri. Tashmë kur transformatori është siguruar, është i domosdoshëm likuidimi i debive nga ana e familjeve në këtë fshat, të cilët që nesër duhet të paguajnë vlerat e papaguara, pasi në të kundërt edhe pas mbritjes së transformatorit do të jetë pamundur instalimi pa eliminuar debit nga ana e banorëve të kësaj zone. E njëjta situatë paraqitet edhe në fshatin Vrith, ku tashmë pritet reagimi banorëve të zonës për të bërë likuidimin e debive në mënyrë që të filloj puna për riparimin e transformatorit, për të cilët janë siguruar të gjithë pjesët. Për asnjërin nga këto fshatra, shprehen drejtuesit e qes, nuk është neglizhuar, por kompania nuk ofron shërbime abonentëve, të cilët nuk likuidojnë faturat e energjisë elektrike, ndaj në rast mos pagese, mungesa e energjisë mund të vijojë përgjatë.